Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, duhet të mësoheni me iden se pranë jush keni persona që ndërhyjn më shumë se ç'duhet në gjërat tuaja. Kjo do ju acaroj dhe ndoshta mund të thoni fjalë që nuk duhen, prandaj bëni kujdes. Ndoshta më vonë mund të falenderoni për ndihmën e dhënë. Demi, do të ishte mirë nëse do të zgjidhni çështjet e gjërat e lëna pezu prej kohësh. Gjatë rrugës së zgjidhjes së tyre do të njiheni me shumë persona, të cilët do të jenë të rëndësishëm në karrierën tuaj. Binjakët, diçka që ju favorizon ditën e sotme janë yjet. Ata do t'ju ndihmojnë për të dalë nga kjo gjendje çuditshme, kështu që mjaft ndihet keqardhje për veten pasi është e gjitha në kokën tuaj. Shfrytëzoni ditën e sotme për të përkujdesur pak për vetveten. Gaforia, sot do ta keni të lehtë që t'i lejoni njerëzit tuaj të afërt të kuptojnë se si ju ndiheni në të vërtetë. Jeni persona të ndjeshëm, por nuk do të thotë se çdo gjë duhet ta mbani të fshehtë për brenda, pasi ju shkakton ankth dhe mërzitje. Luani, mos refuzoni ftesa me pretekstin se jeni në punë. Mund ta rregulloni orarin dhe të shkoni të shijoni veten dhe të argëtoheni. Përpiquni të dilni nga kjo monotoni që ju ka kapluar dhe thjesht jepini vetes sqetësi dhe kohën për të shëruar. Sot do lastoheni duke ngrënë ushqimin tuaj të preferuar. Virgjëresha, deri më tani nuk e keni vënë re, por sot do kuptoni se duhet të filloni të tregoni kujdes me financat tuaja. Përpiquni të menaxhoni buxhetin dhe të kurseni, pasi jo çdo gjë që blini ju duhet me patjetër. Vendosni prioritete. Peshorja, sido që të jetë, njerëzit gjithmonë do të gjejnë diçka për të komentuar dhe kritikuar, kështu që merrni kohën tuaj dhe bëni çfarë të dëshironi ju. Mos keni frikë nga opinionit të tjerëve, për çdo gjë pyesni zemrën tuaj. Akrepi, dyshimet dhe pasiguritë kanë filluar të dalin në sipërfaqe dhe është normale pasi jeni përpjekur shumë gjithë këto kohë. Por yjet janë me ju dhe ditën e sotme merrni, meditoni rreth gjërave dhe ndjenjave tuaja për të parë se jeni shumë më shumë nga ç'mendoni dhe partneri juaj ju do ashtu siç jeni. Shigjetari, çdo ditë jeni duke u përballur me situata të ndryshme dhe në pavetdijen tuaj kjo është bërë diçka normale, por të tjerët befasohen se sa shpejt adaptoheni me gjërat e reja. Gjithsesi mos lini pasdore fizikun dhe kujdesuni për veten në maksimum. Gjërat do të bëhen më interesante. Britjapi, merrni situatat vetë në dorë. Mos pyesni askënd për asgjë dhe vendimet merrni vetë pasi ka shumë njerëz rreth jush që me zor presin dështimin tuaj. Në dashuri është një ditë romantike sot që duhet shijuar me patjetër. Ujori, që nga sot e në vijim, do të ndjeni shumë energjik dhe çdo gjë do ta shihni pozitivisht. Mos i kurseni pushimet nëse mundeni, pasi do t'ju ndihmojnë të qartësoni idetë dhe qëllimet tuaja. Përqendroni në punë, ku dashuria është pak e vështirë. Peshqit, jeni distancuar nga shumë njerëz. Kjo prej energjisë negative që ju dhurojnë. Mos harroni të fokusoheni në kujdesin ndaj vetes, bëni trajtime dhe gjithmonë rikujtoni se ju bleni shumë. Nëse ju duhet të merrni vendime, mos pyesni askënd për vetëm zemrën tuaj. Horoskopi në Top Albania Radio.